Një javë më parë, Partia Demokratike denoncoi blerjen nga Ilir Meta dhe Edi Rama të kryetarit të komunës Mollas, Agron Hysa, duke I dhënë 8 miliard e 600 milion lek tender për para zgjedhjeve të 21 qershorit, në këmbim të votave dhe fushatës për kandidatin e saj në Cerrik. Ky tender ishte në kundërshtim të hapur me ligjin, pasi fituesi I shpallur që u ble nga qeveria për të shërbyer kandidatit të Ilir Metës në Cerrik, kishte bërë ofertën më të shtrenjtë financiare, pothuajse sa fondi limit. Kjo shkelje duhet të jetë subjekti prokurorisë, por mbetet një nga rekordet shëmbullore të blerjes së votës në zgjedhjet e fundit nga dyshja Rama Meta. Format e blerjes së votës, të presionit dhe shkeljes së standardeve nga dyshja Rama Meta kanë qenë të gjithanshme. Kemi këtu një dokument të bërë publik nga media që Partia Socialiste e ka shpërndar masivisht tek funksionarët publik në institucione. Ky dokument shërbente për të evidentuar në listë në punësit e administratës shtetërore, për të kontrolluar votën e tyre dhe për t'i bërë atyre presion me largim nga puna në rast se nuk hidhnin votën për kandidatin e qeverisë, duke I gjurmuar ata deri tek qendra e votimit. Ky dokument dhe kjo metodë është dëshmi e presionit kriminal ndaj administratës publike e shantazhimit të saj sistematik për ta detyruar të votojë kandidatin e qeverisë. Frymëzuesi, madje urdhëruesi I kësaj metode, është Edi Rama, I cili porositi vetë drejt për drejt drejtorët e administratës të mbushnin kutit me vota, duke ju thënë shprehimisht, çdo drejtor, çdo shef, çdo përgjegjës, çdo person që ka marrë një fije pushtet nga PS dhe LSI, do të ketë detyrë konkrete. Dhe detyra konkrete do të jetë, sa kuti votimi do të kesh ti në përgjegjësinë tënde.